Jam pjestare të njësisë së reagimit të shpejt, që po sjellin në gjykatë Qafer e Amir Bardhin. Për babe birë do të shpallet vendimi për vrasin e dy fesht në gradis të Drenasit, ku mbetën të vrarë gjithashtu babe birë, kuj fundit 15 vjeç. Të akuzuarit e kdera gjykatës po priteshin nga familjarët e viktimave të cilët nuk i kursyen reagime ndaj tyre. Këtë situatet e kaluan pjestarët e policis duke futur brenda të akuzuarit. E në sal po priteshin të arrinin të dyja palet. Familjarët e viktimave po kontroloheshin një nga një. Kurse në masat e larta sigurie u futën edhe të akuzuarit. Të gjithë ngritën në këmbë kur erdhi gjykatësi Agim Kuçi, cili më njëherë filloi të shpallë vendimin. Të akuzuarin Xhafer Bardhi e shpalli fajtor, njëkohësisht i dha dënimin më të lartë, i cili u prit me duartrokitje nga familjarët e viktimave. E gjykon me dënim me burgim të përjetshëm. Ndërkohë për djalin e tij Amirin, u dha vendim krej tjetër. Merr gjykim lirues, pasi që nuk është provuar se i akuzuari ka kryer veprën penale për cilën është akuzuar. Kjo ngjalli reagimet e ashpra tek familjarët e viktimave. Ato nuk ndalen as në korridorin e gjykatës. E u përsëritën edhe në obor të gjykatës. Familjarët e Bekim e Arbnor Mujes po insistonin të takojnë të sapo të liruarin, andaj edhe intervenimi policisë ishte i nevojshëm. Njërin nga ta foli për media dhe tregoj arsyet pse po kundërshtojnë vendimin e gjykatës. E qysh me liru djalin, djali e ka bo krejt, akt akuzën, djali e ka kry veprën, e ka kry krejt, djali ka kry. Pasha zotin se s'ko, birë nona që mundet me moshtë të flavoqk, e ka posi lavoqt marune, ne adin që ka posi, edhe ka posi pëtsongë. Edhe garan djali, ka qit djali e laj se dyja kanë kërcit gati për herë. Ndërkohë njëti akuzën se ka pasur edhe ndikim të palive të treta në vendim. Derisa të gjithë prej tyre u larguan nga ty, u përcëllën nga policia e reagimit të shpejt. Kurse Xhafer e Amir Bardhi u larguan nga gjykata vetëm pasi u sigurua i gjithë perimetri.